الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. فلندريمي إبركت وتم الله تما ذروار كريوة ست سندو ست جسيس باشا الله ذا بكيم تتي شوفش مي بروفيت انتون محمد عليه السلام. Kujdestaria e fëmijës nënkupton edukimin për kujdesjen dhe plotësimin e intereseve të tyre, të cilat i kryen ai që e ka detyrë për kujdesjen e tyre. Për kujdesja e foshnjëve është detyrë e prindërve, sepse i ruan ato nga shkatërimi i jetës dhe i ruan nga humbja. Shëriati ka caktuar rregulla për kujdesjen e fëmijës që duhet të përmbahesh. Nëse prindri divorcohen, nënës i takon më shumë kujdestaria e fëmijës, nëse nuk martohet. Nëse martohet nëna, atëherë nuk i takon më kujdestaria e fëmijës, dhe nëse prap divorcohet, i kthehet sërish e drejta e kujdestarisë. Mundet që nëna të përkujdeset për fëmijën edhe pasi të martohet, nëse e pranon bashorti i saj i ri dhe kur është në dobinë e fëmijës. Nuk detyrohet nëna me përkujdesjen e fëmijës nëse ajo heq dorë nga kjo, veçse në rastin kur nuk ka njëri tjetër që të kujdeset për fëmijën. Kushtëzohet që kujdestari të jetë i logjikshëm dhe të ketë mundësi të plotësojë nevojat e fëmijës. Vizita e fëmijës që është nën kujdestari është e drejtë e prindërve dhe nuk lejohet që të ndalohet asnjëri prej tyre. Nëna nuk e ka më të drejtë për kujdesin nëse udhëton dhe shprëngulet nga një vend në tjetrin. Për kujdesja fëmijës përfundon me arritjen e moshës së pubertetit, veçse nëse akoma nuk detyruaj interesat e vetës dhe pasurisë që zotëron. Fëmija pyetet se me këtë dëshiron të jetoj dhe të përkujdeset për të kur arrin moshën 7 vjeçare, ndërsa vajza nuk pyetet për të zgjedhur, por qëndron me nënën e saj derisa të martohet. Allahu ju beqatoft.